edhe sidomos i mediave italiane në këto vite të fundit. Ajo që ka vjet re është që ka një shkallë të lartë të tolerancës nga institucionet përgjegjëse të shtetit tonë ndaj këtij fenomeni. Është fakt që krijon imazhin e vendit që po zhvillohet, po rritet ekonomia e tjerë, ndonë se janë burime të paqëndrueshme në kohë. Dhe nga ana tjetër askush nuk mund të thotë se çfarë krizash të reja, çfarë të ardhme të dyshimt i ofrojnë ekonomisë së vendit. Po mirë, kjo gjë që denoncohet dhe vijon të denoncohet, e para një herëzësisht në raport me drejtsinë. Pra, drejtësia ka përpara një realitet që është i pamohueshëm. Janë aty. Unë nuk e di nga pikpamja e verifikimit si ekspert sa të vështirë ka drejtësia për të shkuar deri në fund hetimit të çështjes pastrimit parave në ndërtim, dhe si është deri tani këtë gjë. Ne që jemi këtu dhe tjerët jashtë kësaj studio, paguajnë para për një 60 institucione, pra jemi taksapagues. Kur vjen puna e kërkesës së llogarisë, shumica hedhin syt tek SPAK-u dhe ndërtojnë pritshmëri jo realiste në raport me punën e 17 apo 20 prokurorëve dhe 60 punonjësve të Byros Kombëtare të Hetimit. E vërteta është që gjatë 3-4 viteve të fundit ka një shtim të intensitetit të parave që pompohen në ekonomi në rrugë informale dhe kriminale, kryesisht kriminale, një diversifikim të portofolit investimeve që vijnë nga këto burime, dhe në njëjtën kohë një bashkëpunim të munguar apo të dyshimt të agjencive ligjzbatuese, duke përjashtuar KLSH-n deri diku dhe policinë me SPAK-un. Në të njëjtën kohë duhet të thënë që pjesa tjetër e drejtësisë, flas për prokurorinë e zakonshme dhe gjykatat e zakonshme me radhë, pak merren, për të mos thënë që pasuritë e konfiskuara krimit, që janë nivele 8 minore në raport me ato që sekuestrohen në mënyrë provizore, në mjaft raste kanë përfunduar përsëri në duart e eksponentëve të krimit të organizuar, familjarëve të tyre, të afërmëve të tyre e tjerë, dhe ajo çka shpresojnë qytetarët, ne, taksapaguesit, votuesit e tjerë, që të hiqet fuqia ekonomike, sepse nuk mjafton të spostohen nga skena e tregut ku operojnë, edhe kjo nuk është duke ndodhur në vërtet, por të hiqet fuqia ekonomike, sepse fuqinë e kanë tek paratë që disponojnë, apo lingotat e arit dhe tjera si këto, për fat keq ato janë prezente dhe me një prezencë konstante. Është disi paradoksale, por ndërsa besimi i publikut ndaj drejtësisë reformuar, kryesisht SPAK-ut, është rritur dhe kjo s'ka pse të mohohet, në njëjtën kohë është rritur dhe kosto e korrupsionit në qeverisjen e vendit dhe pesha specifike e ekonomisë informale dhe kriminale mbetet konstante, është më shumë se sa 1/3 e ekonomisë, diku te 40%. Zef, më kujtohet dikur Dumani kur u pyet lidhur me korrupsionin dhe tha është një lloj krimi intelektual, shpeshherë i vështirë për të shkuar. Shiko, rasti i ndërtimit. Industria si lavatriçe ose pastrimi të parave. Nga pikpamja po flas ekspertëve, se ke drejtësia mund të jetë edhe çështje vullneti, po nga pikpamja e ekspertëve. Pra, sa i vështirë është për të kapur, për të adresuar dhe për të mbritur për ta zgjidhur. Unë konstatoj, përveç mungesës së bashkëpunimit apo bashkëpunimit pa mjaftueshëm të agjencive tjera ligjzbatuese përgjegjëse për sektorët e ndryshëm të ekonomisë, që nga territori, lejet, energjia, uji e tjerë, shoh edhe faktin që janë sofistikuar shumë format e këtij krimi dhe njëkohësisht për herë më shumë janë të toleruara nga pjesa administrative, nga qeveria. Mjafton të shohim dinamikën e lejeve të ndërtimit, mungesën e planeve të biznesit dhe askush nuk shqetësohet për to, deformimet që vijnë në tregje për shkak të pompimit të këtyre parave, po dhe kapitaleve të atyre që investojnë, dhe largimin dhe mungesën e kompanive që njihen si brand names për kompanive të njohura perëndimore e tjerë. Për herë më shumë ka një lloj shqiptarizimi të ekonomisë për fat keq, që do thotë që mjaft eksponent të krimit organizuar, individ problematik në vendet perëndimore shndrohen në biznesmen, indirekt në kontribues në fushatat zgjedhore dhe që deformojnë deri dhe vullnetin e qytetarëve. Për të mos thënë që deformimet në ekonomi janë prezente, aq sa sistemi ynë i prokurimit sot mund të konsiderohet si porosi shtetërore, kontraktim direkt, por jo si garë në kuptimin perëndimor dhe ligjor të kësaj fjale. Dhe një pyetje këtu, cili është interesi? Ju keni folur me gazetarin në on record, pra në kamera, po dhe off record. Ky interes shumë i madh i medias italiane, gjatë kësaj periudhe nuk numërohen reportazhet që janë bërë në lidhje me këtë temë. Cili është interesi drejt për drejt italianëve në këtë çështje? Në vlerësimin tim, përtej skupit gazetares që është e kuptueshme sepse shëmtojnë fakte, gjurmojnë fakte e tjerë, është edhe fakti që këto aktivitete bën shqetësim jo vetëm për
për ekonominë tonë këtu, po bën shqetësim edhe për vendet prej nga vinë. Edhe është pjesë e gazeterisë investigative, është pjesë e punës së tyre dhe e jonë në një farë mënyre, për të parë këto ura që ndërtohen midis krimit në të dyja vendet apo midis Shqipërisë dhe vendeve të tjera, për të parë dinamikat që janë, për të parë kanalet që përdoren, edhe për të parë ndikimin që ka, sepse nuk është ta efektuar vetëm ekonomia jonë, por gradualisht bëhemi problematikë edhe për ta. Domethënë këto fenomene se gjithmonë ka një perceptim në jetën tonë përditshme që e mësuam nga ata, erdhi prej ande me radhë. Nuk është kështu. Dobësitë e sistemit se takon sundimit të ligjit, se takon integritetit të nënpunësve publik, se takon respektimit të kuadrit ligjor nga cilido që merr përsipër të menaxhojë sektor të caktuar në fatet e përbashkëta, lënë shumë për dëshuar dhe janë shumë larg atyre standardeve që ne pretendojmë se duhet të arrijmë. Andi, përpara se të vijosh vetëm një moment, se duhet ta dëgjosh pak, ka dhe një shpjegim serioz, shumë serioz nga kryeministri i vendit për këtë gjë. Më ndihmoni pak me shtatën? Si mund të shpjegohet që ndërkohë që rritet korrupsioni sipas tenxhereve, rriten dhe të ardhurat e shtetit? Si mund të shpjegohet që ndërkohë që rritet korrupsioni në prokurime, rriten kursimet nga prokurimet? Po pse? Sepse janë rritur mundësit, sepse është rritur ekonomia dhe kështu ne kemi arritur të mbledhim më shumë të ardhura. Ja vetëm një moment aty, po. Vetëm dy fjalë, pa dashur të polemizoj, sepse është detyra e tij të ngrejë shpresë edhe aty ku ajo ekziston, edhe nuk kam për të thënë, s'kam koment për fjalën e tij. Në çdo rast, pompimi i parave në ekonomi, pavarësisht origjinës së tyre, çon në rritjen e ekonomisë, s'ka si të ndodhë ndryshe. Të taksave, të ardhurave, jo në rritjen e ekonomisë. Hapen disa vende pune, nëse shikoni një kull mes sheshit Skënderbej, aty janë qindra punëtorë që janë punësuar, që kanë çu bukën për fëmijët e tyre. Po çfarë vlerë jep në ekonomi? Po, jo është pozitive, nëse shumë pozitive kjo se në të njëjtën kohë, ta çoj deri në fund arsyetimin, në të njëjtën kohë janë disa kontribute në taksën e infrastrukturës e tjerë dhe Bashkia e Tiranës ka pas vite 2021-22 që ka shku 40% e të hyrave të buxhetit, pra bëhet fjalë për 150 miliona 200 milionë euro që kanë hyrë nga ky burim. Që s'dim ku kanë vajtur. Kanë marrë tjetër gjë pastaj përdorimi, po kanë marrë legjitimitet, pra janë futur në ekonomi. Dhe nga ana tjetër, zoti Rama përmend kursimet. Një ekonomi që rrit kursimet do thotë që nuk absorbon, sepse kursimet janë bashkohen me kapitalet e zotrus dhe të bankave. Kursimet nga prokurimet. Pra ne kemi bërë prokurimet në fond të tillë. Kursimet e qytetarëve shkojnë për të zgjeruar ekonominë, për të financuar ekonominë reale, gjë që nuk po ndodh. Nga ana tjetër kur vim tek prokurimet, ajo është disi komike ta përmendësh sepse shumica e prokurimeve të kryera që kanë rezultuar me flamur të kuq në të tërë llojet analizave janë subjekt i hetimit, janë subjekt